Kryeministri grek Alexis Tsipras ka kritikuar Kosovën në Beograd duke thënë se veprimet e fundit vetëm nxisin tensionet në të njëjtën kohë njeriu që arriti marrëveshjen me Maqedoninë ka thënë se inkurajon Serbinë që të mos heqë dorë nga kërkesa e një zgjidhje me Kosovën, pasi kjo do të ndihmonte shumë. Në takime bilaterale me presidentin serb Aleksandar Vučić është vlerësuar se Ballkani ka nevojë për tejkalimin e problemeve. Kemi folur për ngjarjet e fundit e aspak të këndshme në Kosovë. Këto nisma nuk e ndihmojnë rajonin, por e destabilizojnë atë. Presidenti Vučić dhe qeveria ka një detyrë të vështirë, por Serbia nuk duhet të dalë nga kursi i nisur dhe të heqë dorë nga zgjidhja. Mund të ketë pak anojësi tek serbët për shkak të emocioneve, por kjo është perspektiva për stabilitet në rajon, i kritikoi veprimet e Prishtinës. Presidenti serb theksoi se zgjidhja duhet gjetur para se ndonjë zgjidhje e gabuar të gjej problemin e Kosovës. Vučić theksoi se është e nevojshme të normalizohet situata. Kemi patur një qasje të përmbajtur dhe racionale, pasi vetëm kështu mund të sillemi. Shpresoj që BE dhe Shtetet e Bashkuara të bëjnë presion për taksën dhe që situata të normalizohet në mënyrë që të kthehemi në bisedime. Nuk kemi shumë shpresë tek shqiptarët e Kosovës pas këtyre veprimeve, por duhet ta provojmë. Takimi Vučić-Tsipras ndodh një ditë para takimit me liderët e Bullgarisë dhe Rumanisë, një katërsh e shteteve që tashmë duan të ndihmojnë njëra tjetrën. Serbi, Greqi, Bullgaria, Rumani do të takojnë për herë të gjashtë të gjitha bashkë për të diskutuar për projektet e infrastrukturës. Ata kanë bërë një pakt për të ndihmuar njëra tjetrën dhe shpresojnë të jenë nikoqire të kampionatit botëror 10 vite më vonë. Idro Seferi, ABC News, Beograd.